Mërgata shqiptare është simbol i qëndrueshmërisë, i forcës dhe shpirtit të palëkundur të popullit e të kombit ton. Gjatë historisë, shqiptarët, pa dëshirën e tyre, janë shpërndarë në mbar globin, por gjithnjë duke mbajtur trashëgimin ton të pasur kulturore, traditat dhe identitetin e paepur shqiptar. Nga ky cep i Evropës e deri në kontinentet më të largëta, shqiptarët kanë lënë gjurmë duke u integruar e arritur suksese në shtetet në të cilat emigruan, por gjithnjë duke ruajtur themelet dhe rrënjët e tyre. Mërgata jonë ka luajtur një rol të rëndësishëm në secilin shtet ku jeton dhe vepron, duke kontribuar me aftësit, njohurit dhe përkushtimin e palëkundur të punës në fushat e ndryshme. Pavarësisht sfidave me cilat është përballur, mërgata shqiptare ka mbetur thellësisht e lidhur me Atdheun, duke i mbetur besnike rrënjëve. Fati historik e treti në përbot një pjesë të njerëzve tanë, por lidhja e fuqishme me vendin e origjinës, respektin ndaj traditës, bëri që ata asnjëherë mos t'ia kthejnë shpinën Atdheut, duke u bërë ura më e fuqishme lidhse e shteteve tona me botën. Nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, Preshevë, Medvegja, Bujanoci, mërgata jonë është një.